Dar cum fi cum în ligou, ce și cum în tuită, în tretă, în clos, trei și atâia și repine cum zeamă, avea la momentele studiere sau des, cum e tu mere, repine piesă trupii tăm, de spirtii tăm, zeamă, stăm, orțean și smâi, nu mai pot o hiși, nu știu, poate trei tiera stăm de mult, poate repio se, orte, i vet mi stan që mu unë e gjej që cim që aty, e gjej rahatim në to, i vet mi stan që më që të son, stan që nuk mi me tu pa to thjesht. Në fillimin karierës me fillu rëp, po po në viti 2004, kom fillu me bo rëp në studion 039, jëmë shku dhe më në Beran i Mondi, për një shë si producent në Demon, që shë në gjojmë tonë, që e falenderoj shumë, që është njerë që më ka marë, më ka qitë në studion 039 Records, më ka ndimu shumë karierë, edhe dhe kështë në më tonë që pandimin e ti, nuk isha mujtë me konë që të ku jëmë sotë. Albumi është dalë ka fundi i mujet gusht. Në shikja është, që pasi se kam ble, mundë në shku me ble, dhe dhe me ndiku rap. Pejonski, rap të gatum, prej sofrës përëndimit, jo të vjedhëm, as bita, as tekste, as kur gjohë, po të gatum 100% rap Pejonski. Me theks Pejonve, që aja që nga bon neve reperave të pes, mund dalupi reperave tjerë, theksi. Të ndryshe që shtojnë, slengi. Album, jon me antartë të 039-shës, me Duken, cilin për mu është reperi ma i mirë shqiptar. To një në të mirë, në atë aspektin e vetë, në atë mirën e vetë, po për mu, Duka, jo që është jaran jem, edhe që e du shumë, edhe që e respektoj shumë, po 039 ka shkret të reperat mire, unë nuk mundet me dalu kjo aji, po Duka e ka një aftësi që në tjerë nuk e kemë. Unë në po foli për vetit, do ka diku në i pengon kjo, pi kolegve tjerë që unë në po foli kështu, po indigon rëndë kret të reperat mire, ka repera shqiptarës të mirë shumë, unë nuk thomë si kolegë tjerë që shtojnë unë jo maj miri, ne e matë mirë, nuk ka matë forë që na. Ka matë mirë, ka reperat mirë. Nuk ishë konë interesant me konë vetëm një reperi mirë e tjerë për fundit ti se nuk ishë ndihur repi. E Duka, për mu është reperi maj mirë shqiptarë, për mu, në personalisht për foli për veti, për mu është reperi numër një. Ndash me tekste, ndash me artur, ndash me krejt. E falinderoj shumë në dhe këta tjerë që kanë pasë kohë me ardhë, musafirë, kanë gjithë kohën kur dështë taj kanë pasë punët e veta e obligimet tjera, kanë pasë kohë me ardhë, me shku, me incizu, është Daj, Daj Mondu, Niten, Nani Style, Tonken, Ruskin, kjetër, mos të arre dikon se Renata një mshanë. Edhe nëse të arroj dikon, t'i kërkoj fali, po njëtën njërë dhe falenderoj shumë që kam pas kohë në ardhë. Videoklipin, unë e kom vëtëm një videoklip, që ata që e kam pa e di, është titullohet Letër Rambos, është kohë për Ramush Radini, për ndryshe shokin të, ishë kryeministrin, ishë komandantin, edhe ma nënajnja që shumë shpejt kryetarë Kosovës kemë me bo, edhe kretë Kosovë kemë me përkronë. Se e meriton, tjeshtë e meriton. Videoklip tjetër, nuk kom, ma nënajnja që shumë shpejt kemë me bo videoklipe jo, një po dhe disa tjera, zdoj mundalë. Se nuk bën mundalë, në rakë nuk bën mundalë, isë. Koncertet, e shumë pyti me vend. Unë jam rëper
që nuk bëj rap për koncerte, bëj rap për që e tamin që e du shumë, që e kom hobi, se San Primon nuk e kom, po e bëj për që e për zamë që e du shumë, e bëj koncerte, nuk shkoj edhe me në tijet, jo për në një asyje, po thjesht nuk jam një që dalë në për koncerte me shkuan dhe i me bo, se bëj, nuk bëj, thjesht nuk bëj rap për pare, nuk bëj rap për pare, e bëj për qef shpirti tem, pare kom, rap nuk bëj për pare, qas, rapi shqiptar dhe amerikan, rapi amerikan të në din, është që aty ku, ku ka lind rapi, krejt në vot, krejt repera tjerë, kopje amerikanëve, do më thonë kopjemi tyne, që e kanë e shojnë dhe e kanë pale, e kanë bojnë dhe ala bojnë. Repi shqiptar, mendoj që repi shqiptar është të hypë shumë shpejt edhe është të hypë aty netë ku e ka vendin. E jo këto zhanëve tjera, qëllet nuk ja vlenë asmi përmenë, se kanë shkatru muziken tanë shqiptare, s'po di, nuk jam interesu me folë për ta se thjesht nuk ja vlen me folë për ta se to ne dim që ka kanë bo, edhe shka jon t'ju bo, jon t'ju e flisë muziken shqipë fëtëm për përfitime personale t'yne, jon t'ju bo muzikë mos vetë, trok, muzikë trok, veç me fitu, nuk e, me fitu vetë e nuk shyrë që e flish muzikën shqip, traditën, kulturën që i shkatron, e nuk qyrë, të pasunohen anë, nuk dhe farën e a për që flishet muzika, e për që i prish rinin e tjerë me këto kom, nuk për me interesan vesh bëj parën e. Ju që bënë që si muzike, shumë jeni të poshtër, edhe shumë jeni njërë qëshi. Dhe rështë për ju thamë, nuk ja vdhen asë një ndigu, se nuk, ju kom, nuk e kom kritiku asë njerë për këmë, po që tu për gjerë asë një kritiku që ju jeni ju e një që ta që e keni flisht muziken, shqiptare. Se unë për veti e kom cekë dhe në intervista tjera, ku jëmë konë, i thirëm në radio, në televizion, unë si reper, ti është sot e ndigoj të madhe në zhmi e pagarushen, i smet pejen, e shumë e shumë këngëtar tjerë që i kanë bo muzikë mirë fillë shqipe para 50 vjetëve, 60 vjetëve dhe që halos sot ndigohen, që ata që dinë që ka është muzika, shqip, ta më muzikë shqip i ndihojnë. E jo këta muziken që e bojnë talava e eksi, që as, nuk e kom në dërmen një përmen se thjesht jo njerë që i urej, qash, ysh, ndihojnë, shumë rëpera, ka pëllët, mos ti të një përmen, kretë, një përmen di 3-4, që i ndihojnë kretë rëperat në botë, edhe që ata që i shojnë, i ndihojnë, të pakin, është, ama të në dim, Tupaki është, kur folet për rap, Tupaki është në klapa aty, Biajgjin, Eminemin, Nasin, Method Man, e repera tjerë, s'pi i me përmen. Për fund, e, për fund kësha pas sef, kresin e reperave tri që po him skenë, që po në gjitën skenë, që po ja fillojnë karierës me bo rap, me provu me konë vetja, jo kopje e dikuna tjetër, jo me vjedhë instrumentalja, me vjedhë tekste, me vjedhë rima, po me konë vetja, me konë 100% vetja, jo me provu mu bo kopje e dikuna tjetër e me sharu më njerë. Me bo rap, qëfarën a ka i e neve shqiptarve, rap të mirë, pa ushajt, pa disa, tjerë, disa, unë nuk i duhi që ka rapera që më bojnë kolegë, pa, që ka rapera e ti që nuk i qep me bo disa, se nuk përqen disa, thjesht unë nuk i du disa. Unë kom qep me konë mirë me krejt, mi pas shok tëm, me konë mirë me të tëm, thjesht, nuk kom qep kur tëm me ofendu, ose me shaj, kom qep me konë mirë me të tëm. Pra, ata që nuk na dojnë, na i dojnë. Kaqo, 039 Records, unë jëm Hip Hop DVD, miru pofshën, më të mirëm. Kthehem, jarë mos për vosena nuk fehem, kur vjen këndena, thunë shu Allah shnosh këthena, tërgoj YouTube, thuj ata e kishën.
S'po mundeni, me mu po heni, po po mundeni. Mirë po shkundeni, po opet singi, po ju knockouton rundeni. Beni për toksis, keni shok si une. Nuk shini ju si une. Une shokri ndryshe pi teje. Ti shekri ndryshe pi meje. Ky sando zeje shleto. Ma shumë rap ndigo, pso pi meje. Se unim si indigo. Jetër dal na ton, keton e na ton. Une bojdom kur du. Pisodit 039 ki mu. Nom psem ki bo du, tjera qe mi mu. Po vi me pru, jargon me mikrofon. Sje me mu, rang, rima qi. Për momentin jena në Peri, si jena në Vietnam, mos u qytetni. Gjushtuar stili këto, unë jam avon nga doli për ndryshe singulari. A.K.A. Big Dick. A.K.A. Big Dick, A.K.A. Dick Horse, A.K.A. Cat Horse, A.K.A. Qërdo. Okej, me janis më folë për edhe unë jam një pop, nuk më folë dherin sabat, për folë një pak pikat shkurta dhe shpejt. Albumin e këm bo në 2007, praktikisht në 2007 në verës. Ka 16 kongë edhe ka mësafir. Këm mësafirve që vlenë në përmend është Gjikla, është MC Kresha, Diamond, Besnik Qaka, edhe Duki. Këm në pare këm bo në vitin një në qëmëtan fështot, në vaktikës, hititët, jërë pikë shirëta. Kë dukleri jam që shkonë për koncerta për më të mëjën e. Për ndryshë që ka me i foli, që ka për hip-hop, atër do me janis me i rralëzu kur këmë bëhën e sanë. Sa në e parë këmë në qizu shumë ka herë, nuk e më bëjmë e ndratë e ndikur 2001, 2, 3, që po di, anë gjëmitëna me Danny Boy në konë një set kërë në konë që disa MC. Do më thonë që atë set përkoni përfshim edhe e reperi Beka, nëse një gjinë e reperin Beken, në gjinë, sa e përkoni një ndër të partë, është MC Kresha, Danny Boy, Jon Dalixat, Jon Chaosat, edhe une. Edhe është një reper tjetër, Taste 2, Big Up për Taste 2, cili e në Fransë të rëzikon. Më thonë që e përkoni një ndër projektet e para që i këmë bune. Në basë aty projektit këmë vazhdu me njëherë me album. Albumin e parë që ju këmë bunë, këmë publiku kur, ndoshta del të këmë 2012 në 2013, unreleased, se këmë qitë kur, albumi jo bo me bitat vjedhën, ka pas vish tekst. Këmë dhëmë bitat i këmë marrë këtë për internetit, tekstit i këmë shkruane. Këmë albumi vjedhën, i në qizumë shumë profesional, s'ki pa nuk o dojë kur, nuk ka pas shansën me dojë. Të e marrë parasysh sa fakta për të industrija këto, edhe sa vlerësohen artistat. Shqip, e si tash kesh të funë une, funë me prezentim faktë që jam singular e jesh, që jam vlau i ti, i vogli, binja këtë 2 vjetë ma i vogli. Shqip, tash anë i singi, në sendin e vetë krejt, kërë edhe unë jam hip-hop. Shkojmë. Qa unë? Në e mirë. Qa vogli? Në vogli. Në vogli. Kjo ka fakt. Okej. Për shka vë funë? Tash për funë për real hip-hop. Tash me një hip-hopi. Tardhën e hip-hopit, më folim për tardhën e fucking hip-hopit. Dhe në 2017, më folim për plane pak më të vëtës, për më zonë. Dhe dheres dhe albumi i dytë, pijani. Që thiret nuk di halo, se kom qitë halo titullë. Nuk thiret nuk di halo, për se kom qitë halo titullë. Ka me pas mësafir, ato dhe mi ulonë surpriz. Qka ka me pas mërenda, të ka me pas mërenda, dhe mi me matë të dhim edhe me bletë të dhim. Spota, ka me pas një spot para albumit dhe një spot del bashkë me album. Mësafir që minë në punë, aty jonë dhja. Qëta që jonë, Kresha, Kejosa, këta, ata, më varët tash që bëhet, që shë bëjmë setën, që shë pregaditim albumit. Ndryshë, që ka tjetër? Që me fojtë tjetër? Tash me fojtë për sendin e atë shumë, që jo është të uboqë e sendë. Që shë punë nga Për sandin arshëm, a? Okej. Sandin arshëm është një sand që ka më bo me Viagre, nëse në gjeni, në ma që në gjeni. Viagre në ndetit? Po. E një gjallë këtë Viagre? Pis. Me të ka më bo një sand shumë i fort për pritët më bo, të ashtë të këshyrim, që po bo, të po bo, që është për dhe. Si gjithë profesional, si gjithë në takë, të konë, të la, që të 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 të
Vietnam. Vietnam, ca vodo Big Opsa. Big Opsa, po Big Opsa. Big Opsa me Big Up, mas pori, për të qërë mjëllë dhe Big Opsa Big Up për ju, i lirin për të që ti kontribuin shumë popit. Big Band, cili më ka bo albumin e parë, bashkëpunim me Diamond. Po, Big Bangi edhe Diamond i kam bo bitat e albumit. Big Up për dytë, Arbi edhe Mundi, Arber Gjikoli edhe Raimond Berani, 039 Records që më kam bo albumin e parë. Tip Mësafir që jonë ku në album, Big Up edhe për Gjiklin, që ka e kontributin e vetë matë matë për mëndohet albumi që shë dojë. Ko shumë Big Up, shkurtesat, krikat shkurta e përmendit. Ko shumë, për kretë haverat e mirë, si popit. Kret Bejen, Kret Kristine. Ata e din kush njërë mësianisi tash më përmend emnat. Kete? Unë tash mundë një freestyle vogël. Fuck, një freestyle vogël, 2-3 reshta, 4 reshta, 5 reshta, që përdi. Okej. Po jemi bo një freestyle për Hip Hop Volume 1. Jo maj qartë në rap se në biljardo soli vanë. Singularit s'mun one on one. Kur hinë me mu rap jëtë barit hanë së këtu e i pari man. Ka pushin e kthejm rap shqeni dhe qes jasht edhe ju krejt bëni krahi mafshin. Hej hej, unë jem Zhiko, shtu shem pej jom le, kom mërnu dhe kom e dekt vloja e dlejnë pot rapit pejes mirë në shtu shem o muzik për viti 2002 për para rap fmive ka shti pak më neq, shtu shem e kena bu një grup me manja keshin mirë o të nashku, dhëtë nëllëbi shtu shem. Vinde po kene përmer një vesh krejt sanët mas mirë Epi dinde veqon në fond po dal ma i mirë edhe pik Minë më shqit muzikin teme të përdor vesh mimik Repi jam t'ka bën pjok si gangren edhe ples Ka për repi ton gjujnë bërlog në fes Se ton krejt sanët din Jetu shqit bolle me rap pantomim Repi jam i qartu shumë bit kur hin Edhe thur ti një rim unë e bëj një rëptur Shumë shpejt Influencën matë mën dhe kom për raperave Kjo është, që mu i më bazu me rap tëmve dhe i diku edhe me teknik. Amo, opet që opet me pas një stil temin, është teknojni, e kemi Kate Bonflux, Twista, KRS-One, Mandejna, edhe pak më përpara se unë jam shumë adhurus i rapit që kom viteve të leta. Këta rapera të Kosovës, posa që rrisht në pej, në beqenë ton, amo influencë për tëmve së më më marë. Po, s'ka në influencë dhe më thonë për tëmve, se edhe pse ton jetë në qilë edhe ton dediku i komentora amo që ata rapera që i cek amo përpora mi me thonë që jonë që bazohet dhe me thonë rap jem që bazohet në ta jo me tematika amo vetëm me teknika dhe me stil të rap Kapushin e kthejm rap shqeni dhe qes jasht edhe ju krejt bëni krahi mafshin patika gjizlim unë jem Gega vorë Gega, Genci, Bajati, Fres Bajati 8 kvadrat emra po më burdi së më bëjt malë të ashtë ton Të në këshin një gluja që tje A do dhonë dërë halë? Së po dejka Me hip-hop ja këna njësë më marë Me hip-hop o fjallë, jo rap burë Sa ta shumë rëgohas të kësi burë, shumë sti burë Me hip-hop, të manë hip-hop ja këna njësë më marë që Ka kështë të mirë më marë, i ka një 6-7 vjetë mirë A di kështë rasë burë Me flejt me dizuse që elë marë babi bëjt në sopë Kështë të mi dje dizuse të vëzhë Shumë qërë burë, të fejtë që ndaj Popin me du shumë burë Mi inspiron burë, inspiron a gjithka burë Sidomës të shqiptar burë Tekstit të shkuj vetë Në dimon edhe një aran turki, dramaturki Që e fa mi aran shumë të mirë Në album ka me pas shumë më safer Kene mi pa për vetë Me qef bon të sen burë Si seksi, me qef bot burë Për bot seksi me zorë Dije që është përdonim burë Onë albumin që ka me bo përdonim burë Ka me bo mundim përdonim jo burë Ka pëlqy, që kumë përcil, pak i kumë patë dëse andë dolloj me një të rëtë qatë webin ujë që i këni bo që shkemri? Kosovajz.com, shumë webin mirë, shumë i qëllum, audicionin nuk bo që shë unë e komenduvis, është mirë, që si sandë në pej ka nevoj më bo shumë a shpesh burë, se s'ka në pej burë, pa mirë me bo që si sandë se mëndet më shumë e pi kafe pali dhe burë. Ka më konë albumi mirë burë, albumi ka më dollë me sandë, e,
Me e dim si gjith ka pas talent ta mbej mu. Ju n'kon talent ta t'lem mu. Gjysa ma te për ju shumë kon t'na mu. Flonu m'bazdore mu. Mu shumë vjen kesh. Mundim edhe ma mirë na me bo. Pak o situata, pak krize. Ka kap Amerikin s'ku na kap neve me 50 cent n'dit. Po mirë, hec, dyqysh bojmë diçka. Sa me gjallu, sa me tregu njerëzit si na dim diçka, na mundim diçka. Na kena me bo diçka bo. Bekën e komandër si prisin ka ven Në të shimë shduk ma farën, për shpinë dhe sek ma parën Nësë s'mund është as të njonën, hajde rama Këtarin kjo buk i sotit, nuk është si buk e zotit Sulfur e prësime, prej cëllësive të poshtit Tostit, jaranit, u këthin në stin Tajvanit Këta fëmi ka në shef, mu korë, në shkorë shumarit Së damit, pojtja konopin, këthin në tokë Për apushtimit atëshëm, vëshja hund me kokë Prip Qa respektoj të më thunë në këtë anën e rapit është tekstet që është sendi ma kryesore që më lënë përshqipjo dhe që më ndoj që është në sendet kryesore hip-hopi si kulturë të më thunë përbohat prej breakdance-it, prej DJ-it, prej grafitave edhe prej poezis dhe më thunë këtë më bëjnë nuk përdi sa këra mujtë Kemi pas për para breakdance që kanë këtynë për diskoteka u konë Migi, një një pinere dhe më thonë që i kanë djerë këto sende Grafita nuk kemi pas shumë Përdoj? Po të s'ki pas kopa, me pas kopa Këmë i bo grafita shambull se e ki pas rëthorën Ca se në që s'ki mujt mi pokë Po dhe s'ki mujt me shku në zëtë komunës Vane të amaj mabë e këtu në Balkosi Por se ndi se i po pisham u kërë i kena bo tekste të fjolla Je inspirum qatë jetë qatë eshtë që ki posë Qatë erë po Edhe krej që ato qka ju mbo që ajo jetë Kon qasë jetën tekste qka ka është krejtë realitet Më thonë nuk e kena shkru asë njere Vroj, gjuj, e kom bo ato, e kom vro ato Me kuj se kom bo drejqin cuj, as nuk e kom pështy Veq që i kom bo sende tjera, krejt Kshej që i kom shku në tekst, ato i kom bo Se drejqin dhe arko t'i shoha, nuk e shoh ku Se me bo me posi kur kom i kviti, po të kom u të rangua E kimi zotit shkolla drejqin Kajzer Sosa Kur i të doza këndejna mrehim kosa Pshurin bosa dej sa pshurin gjak, juajen të rrit pak e mësohen me ecë në vakt. Në takt me fol, ma pak me fol në bit, se mujnë me gjithë zit, farëshoshët rrugës të qit. Me krypt qit unë tok, e zorë të virë me në kok, jena në gjungull jaro, ku pësh këtu pa shok. Që kjo kjo zani, da ki qenë dhe. Po, thojnë, dhe reqemi, Jo, agora kjo është... Jo, që janë i nëmbyrë që janë, s'pa nevojme të tukë. Seriosisht, është sandi që kur nuk i kena prej, kur këndë. Ja, be, na këtë sandi kena bo për qejë, bu. Sandi në kena bo për qejë. Edhe nuk i kena atë sandi që më shku mu ju bo fëmive, tash a duesh mu bo ma në gupë duesh, më shku mu të të vjeratë në panahon të trupit, më shku mi qinonë, ndikojnë, abë din. I bopi njerës t'hin për qef, ne e kena bo për qef Dani e ka qu shpin, ava o pitina, mondi ka punu Edhe toni e na bo bashk, kena bo diqka për qef Sare e në ardhë qëtu, kena bo se fa Qa kon sendi ma kryesora, po kupten Disa bif kësi sendës nuk kena pas më kërkon Dasë nuk kena pas nevoj me pas më kërkon Po dhe që është sendi tjetër që Na i kete që kena bo sendi për qef Njerës tjerë kena mundu me na Me na në nëshmu Fjolla se kura kanë shojt, okej, okay, një pop neve me na shojt me nëndë, është ta jo këshin po pak të ma valla, a ma pejmë kura kanë shojt e ku në katastrofa, jo po. Qa ti s'ke me leju kur me na po. Qa jo ku në sen një par primar që i ka na pos, mës me na prej. Pejnë,
teja dhe qyrët për neve, të jonë me parë parasysh se cili vendi Kosovës, apo din është ka njerës të vetë dhe që e dojnë vendin e vetë, apo din po pe jonë të bojnë ma shumë, nuk e di, i konsiderojnë si mekë. Që është që? Si meka për Muhammedin, peja për pejonë. Peja faktikisht edhe është si meka, fjolla për me. Se peja është, pa marë për asysh. Fojnë është e keqe, mirë, qysh do kovë, me ma shojt nuk e lo kur kanë. Në tonë, me thash edhe të ceka ma herët, po është problemi që none, nëse ta ka shojt dikush në konë, ki thonë, ajtë se ndështë e pas kanë di vetë në qatë moment, ka pas qef me boqat punë, po edhe pëse s'ka mujtë me punë, se u konë ljarë, sigur, po pejen, si peje, ko me e kjeqa, si dikush i joti kur ta shonë, e, që e të brejsh, që e të brejsh, po, sigur ti ka ropë, bi binë pishmon, falë se që ka doshta me cekin di vetë, po bi binë pishmon, përse to që e kam bo, kur vinë e shonë pak më shumë, këtu që ka kohet të ko. Pejo është pejo, me du pejo. Se është dhe jonë. Dhe s'ki ka shkon, tre mu i dit jena ik t'i Kosovës, për t'i më këtë në pejo. Ku më shku tjetër. Edhe pse duken t'a shkon dhe cimer. Kushtu që ku na bjem puna me foj për pejo, dështa edhe buam nërvoz, ka një. Mosu qëta. S'ko qëta. Adhonjë një hip-hop DVD. Unë jam Big Bang Beats. Si, se cilë i fillim edhe për mua, së kom përshë që i letë, se o me ndoj, së kom ditë ku mja njëse që a me bo, amo, tonë kohën më ka pëlqy, muzika më përgjithsi, hip-hopi më majtë pak më shumë. Përshka që vdhejo kom gjithë vetë, më pak të ndiku muzikë, të na kom të këtu me përgu edhe me bo, se gjithërën ka interesu të kongë pak më shumë se vish me ndiku. Gjithërën këndo është me ditë ku shë kongë për apavijës, ku shë ka bo, si, që shë bo, a vëtëm më ka do këshumë interesant. Edhe, ja kom njësë më marë, kër i kom pas 15, po para 5 vete. Edhe, ka dalë, ka dalë, po më ndoj, që tonë fillim ja kom njësë dhone, ka pak me të programe, pak me atleta, me të sende, dhe pak, që jënë kërën pak me atgashme, sa so, me mujtë me dita jam dika ose jo, ose me vazhdu në tarmë. Dhe e rësa ku njësë ka pak i bletë dhe sende që më kanë në di mu, po më ndoj ma kanë mundësu me shprej kreativitetin të jam. Dhe e rënë që dhe ku tash vishë ku njësë pak me profesionalizu dhe ku ndoke që jam dika. Singlin e parë që ku mbohë dhe që ku mbohë sukses po konë singular këdoshit ah, i ku mbohës 17 vjetë kërë këmë bo. Për më dhejsh aty që ajo konë mosha e me 17 vjetë kërë vishë akum njësë pak mu po për shumë nëse me mundihu muzika. A du me thonë, kom debutu në publik ashtu pak ma direkt me album simbulore para 2 viteve. Këmë pas 11 kong e një instrument përkatësisht pianon. Është instrument që unë shumë e du, më pëlqen shumë edhe e di mirë, edhe më ndihmon shumë e shprej kreativitetin tënë, edhe që atë që e ndi i mrenda, edhe s'kam nevojë më kufizu me marrë diçka për dikujt të vdin. Është shumë mirë me ngjoh një instrument, është ndërsanë më kryesore, qka unë edhe kom punu shumë drejtim kësaj, kom pasë shumë orë private, me vjetë, dhe e rëso këmë arrit me një parë shkollë që veç jam stabil edhe po tonë ku anë shkoj të mësu se instrumentet s'kam fëmë si të mësë piano që është instrument shumë i popularizu në muzikë po më ndoj është një ndër instrumentet kryesore edhe në fakt në qëtë vakt që na popunojmë me programin që shrujzojmë për më thonë piano është sandi kryesor se mund është me improvizu që farë të instrumenti për me saj. Më pëlqen
e duve e di e producentave t'joshtit Scott Storch, Timbaland, Neptunes, Dr. Dre, normalje, vishë është histori. Inspirona për tëne, amu nuk është që mundona me kopiu në bënjonin, vishë atë janë shumët përparumë se na këtu, ku me ndojmë shumët në vejë dhe krejtë, edhe na mundë me shprej kreativitetin tona, dhe mundë me konë original, s'kena nevoj, nevoj që ka përdi kusht tjetër. Planet i mija për talë më njështë sonë më profesionalizu sonë shumë se që e vjë njëri përvoja e bën artistin talenti për që qëtë më pa jëmë kohën i ri jëmë kohën shumë i ri edhe normal këmë pas nëvoj për kraje morale ma shumë morale se materiale edhe këmë vit me pas dikën që ka pas ma kalzu që truk ose që më shku ma herët në për që truk ka kalu edhe që e kohën qikla. Në qiklem ka gjimu shumë në rritë që tuk janë. Po më ndoj ma ka jep që atë shtymje i cëllë është shumë e rëndësishme për dikon që do më janë njësë më anë në diqka tre. Edhe për to, unë ma letë mu më në tërgu sa i ka kalu një janë në për që tru ka bo edhe në kompoas fatë që kompoas shumë po më ndoj një po një lidhë në ngosh në to dhe mu ka pritu në mi tërgu dhe sande dhe pëlluzime. Edhe kisha do është me falenderu shumë. Po, shumë njerës që kisha vit me falenderu. Po, mas pari kisha falenderu Zotin, që më ka jep talentin. I kisha falenderu shumë familjen tamë që gjithar kam përko moralisht edhe materialisht. Normal pa ta, si shabon që duke jam. I kisha falenderu krejt që ata artiste që i kam besu punës tame, edhe në moshën tame trej, edhe me më mende që si këmë zhgënyu që kash, ju kësha falenderu dhe ju. Ok, unë kesh Big Bang Beats edhe unë jam hip hop. Që jepim të adhe, na mund të me gjithu diku tjetër ma profesional të fa nëse dëna pa kuare kena të trakle edhe propozimi tjetër që e për traktës kemë shku me inqizu albumin të Florent Bushnjohë. Po, të i posë parasysh, kërkesa të halit, asa jo nuk e realizushme, edhe pse nga dy veta votum për po, a i ishë një vetëm, na ishim shumicë, nuk la, kategorikisht nuk dekë, dhe i kjo nuk ban, nuk vi, nuk asi, edhe që ajo po nota, e në konë në apartmanin cilin trakle e ka pos studion, në më tonë ka pos një apartman në Shiroko e ka pos studion e datë bashkë me Valonin, po që aty kur na dëshën faktisht me inqizu, që aty e në konë unë e halë dhe trakle kur ashtu bashkë friendly, bashkë fundë më tonë qashë u moran vesh si njerës dhe qashë falimir më ndesëm me prish grupin. Do në që aty u konë, basi që nuk u morëm vesh, edhe u qartëm, u bënëm nërvëz, u përlohëm, u shajtëm, jo kështu jo, pitëm, hangrëm, disa orë që aty ranë një 6 orë, 7, edhe në fund, u qëtësum qaj shumë sot që më thamë, bashkë është të franë dhe thamë, okej, a përpërishëm, edhe s'po mundem vazhdo, më përpërishëm, s'po vazhdo. Edhe tonë këndë pajtimit, është po, okej, për prishëm që nga që nga bu orë, fundi s'po shkërma ndej, kur kur s'po e shumë pe, edhe që ajo kënë nota nuk e di, që është ma jërë kemi i dopë me dota, nuk e di cila dota ku ndë shtë trakle adin, a i bërë në nëmbaj e li, që ajo kënë dota kur o prish dhe audiencia, definitivisht, në grupi. Nesër t'jena që, kena vazhdu jetën tonë, se cilin rrugë vetë, unë me traklen kena folë për me vazhdu si ex-zabullinësim basi dabullinësim o s'kish këton halë jo ku mbaj gje një shtyllë e fort e grupit në rrësë të saktume ku në shtylla ma e fort në rrësë të saktume a definitivisht dabullinësia po ato së mundet mu ku në dabullinësia sa dhe njëri mundet abdim
kur e pa mundësi mundet me boni sen. Po sa është korekt ajo. Po na kena ujtë me vazhdu, unë e trak le më konë WNC. Na jena WNC dhe kuj, sa është kushtasht edhe kuj. Po si shim konë sinqert, as me ato e ma pak me vete nëse këshim vazhdu si WNC. Thonë, na kena vendos, jo kena vendos po. Me na konë drejt lo. Me konë shumë drejt lo e kena pranu realitetin që na më kena WNC po halin. Përsh ato, s'po tam për fatonë, kam për halin. Më pa fatonë, më shumë i konë WNC, se dhe qashtu dhe kena njës për ato, po pa halin, më kushë më konë. Përsh ato, edhe vendësëm me bo edhe një projekt, të këto materialin, i cili ishë përgaditëm që tash majerë, për album të rep, ka pas shumë sende, shumë kompanime, shumë tekste, në tonë kompanime për atëm video ka pas shumë tekste, Bajegi ka pas, Alosët kom tekste që kanë bet, për album të rep, po të në betëm vetëm kompanime të Halli, Trakles, basi Halli, normal ato, kina nuk kena pas tendenca mi prek, vendosëm me kryu për që dhe në fund qatë material që jo nisë, edhe ato me bovi shumë në trapina. Edhe krejqat punë me përruzu me emnin XWNC. Të njënë që shesh Halli XWNC, ajo dojnë për i grupi. Ne e në marrë vashmi për i grupin e krejtë, po ajo nuk u konë interesu më konë në grupë. Ajo konë interesu më bojtë emnin e është atona prapë ka posë probleme ma vunë, s'guzeni për duramin, s'guzeni drejtat autoriale, s'guzeni pa mu, s'guzeni pa mu. Po, veten e ti, ma shumë dështë ta ka doshë më marë me acent hajtë, visa me thonë që këmë vejna se që një mej ka interesu WNC-ja në qatë fazë, në qatë ku. Edhe, më thonë, Halli ishë XWNC, edhe na ishëm njëtë si Halli XWNC, në më thonë, na asë njëri më nuk ishëm WNC. Thonë, ajo u kry, ka përfundu WNC-ja, edhe Halli unë vetë, Halli që këlla trakta XWNC. U kry albumi të red, në qësu të njësë rësheva, së në qësu të traklen, të në shku të e njësë më njësu, ka mu i të dhalë më konë që të njësu të tratë, unë da u lëndësin dështë e ishtë dojnë më interesant, po së bo, o bo qësh e ka caktu koha, edhe po kjoj albumi, po dojnë shikje, edhe dheri që aty më konë krejt historinë. Thonë, albumi i tret i WNC-s, më konë XWNC. Aty në album, jena unë e trakla edhe shlun kërgjesh. Thonë, është një X i malë, edhe e po kuptimin që... Ani ndash ku të shurë albumin si album, ndështë është, jo që shdojnë gjeneratat e reja të repit. Ndështë është, jo ashtu që shdojnë publika e gjonë, thonë, mentaliteti tash i shqiptarëve të Kosovës ose i Shqipnisë, po e kam veti të aman qatë përfundimin e WNC-së, du më thonë, nëse dikush e nxep historinë e WNC-së, nëse dikush e kanë digu WNC-në prej, kur e ka bo join the basket, në përpara luftës, nëse dikush ka njëzu që atë sendë, kur në kumë vishë 4-5 sendë, edhe ka përcilë WNC-në në për krejt albumet tjerë, në për krejt, jo krejt, kundështë ta në për diso koncertën, në për diso paracitjen, në për diso intervista, edhe në album dytë, edhe dhe të shkjë albumi fundit, edhe ndikon albumi në fundit, qaj që e ka vërcil, qaj e din që ka koncert albumit. Ani njeri tjetër, i cilë dhe ka ndiku mas pari, dhe më thonë traklin atë gjikë në qatë album, ndështë ta si dogit interesant. Me ndikon atë, okej, interesant, ndështë ta diqka. Po dikush që ka vërcil të në kohën, që dhe mësë rethi i njerëzve, cilë të jonë konë që aty rrëth neve, jo shë që një ajame, po rethi, i njerëzve cilë jonë konë që aty kërkon albumi parë, albumin e tretë kërë e kanë ndigu, e kanë diskutu një ratë ndryshme, e kanë përjetu qatë shkatrimin e WNC-së, më tonë, e kanë përjetu qatë X-in që është aty. Tonë, XWNC e ka kuptimin, është diçka që po konë, jo që është, na nuk kena bo diçka të kohës, nuk kena bo diçka që albumi i qëtoshit. Kjo është diçka që jo konë, na ju kena pu diçka që jo konë për kohëra, jo tash. Edhe me qëto kryet, më tonë, del X edhe kryet. X, WNC. Qa me tonë tjetër, repi, na repin nuk e kena nisë
qash seriozisht që shubo tash rapi, nuk e kena nis në qash formë komerciale që shubo tash rapi, hip-hopi, nuk e kena nis me tendenca qëfare tash e bojnë rapin, po e kena nis se kena pos shumë vullnat edhe nuk ka dok shumë interesant. Më thonë, për një popull i cili u konë përgjithsi i pa arsimum, po fori kështu si vedije shoqënore, këmëtare, fori për Kosovë. Për një popull që u konë basme shumë sanë në krasim me rajon, më sfori me bot, për një popull që u konë këtu, të në kohën, e u konë basë në krasim e tjerë, rapi u konë diçka që nuk u pranu për i tjerëve, për i kombir, më thonë, pionis për i familje stana, për i rapit, nuk është për i rapit gjonë, rapi nuk u pranu si muzik. Por na, edhe disa grupe tjera, kryesisht Prishtines, e kena nisë rapin. Na e kena nisë, edhe nësë kurdo që ka kundrështu, na e kena fillu, atësem, e kena vazhdu, e kena që deri ku kena mujtë, kena bosh atë që kena mujtë. Më thonë, qështë dhe që të këshyrë, repi, pa, për shambull, ritmin e rrugës, që dhe që të njështë, a është pop, a është rock, a është dance, repi po atim guvim tre, pa më parasu që pojnë i ka vjedhë sandët si ka vjedhë, u popularizu me sandët vjedhëme, ose tash i ka tekse të këshia, që ka dhe që tojnë. Repi po hijen e jetës që i ka posë dy spota shumë të mirë, shtrajt, para luftës, ka vazhdu shumë mirë mbas luftës. Repi po atë në engjët, po Gencin, i cili është njerit që e nxohën e që punon 24 orë në dite për rap edhe për krejt rap edhe rapi po WNC-n me krejt për repetit që e ka pos dhe me tonë a e në kun në shta grupi që ka pos fam shumë shkurt për ka pos fam shumë mëdhe rapi po ndonjonin për shqetymve grupeve në Kosovë nuk ishkon rap definitivisht ti qka dhe që del që dash sa do fam që i bën kush dhe shiosh, sa do i popularizum, sa do i bukur, sa do që i ka tekstet e mira. E normal që i kom respektu ka më pritë Republikës, por nuk kish me egzistu nëse nuk ishin pun dikush prej, të në thonë, neve. E WNC-a e ka kriju segmentin e vetë në rap, e ka kriju detyre në vetë në rap, qaj se ka mund, qaj se ka dit, s'ka vazhdu tjetjen që vazhdojmë, më thonë, halohen bajnë në një farforme, tash të regu në repit. Jonë komercializu sandet, jonë bo pak, ju ka upë shpirti, ju ka pak, po pak se shumë, thonë, ma shumë bëhet tash përfare, se që shumë bu në fillim nuk në ka interesu përja, po prap, qaj e që ka unisë, më thonë, një pjesë që asaj, që ka e nakon na, nëse nakon krejtë, nakon një pjesë, një organ i qëti organizmit malë, që e shka unisë që e ka vazhdu, edhe sëtë ka është halon rritje si për. Mu më vjenë mirë që më punë pjesë e grupit tamë, mu më vjenë mirë që i punë bashkëmunu me Halin, që i punë bashkëmunu me Traklen, që i punë bashkëmunu me Fatonin, me Masten, edhe me kretë njerës tjerë, si Enis Presheva, Ardian Rus, Elir Bojri, Olej Ton, kretë, rap grupe, si të mos pashë në madhe. Unë jëmë i lumëtën që në një kod caktume, këmë pas një historit caktume, një jetë kretë ndryshë për shumicës njerëzve tjerë, pa mërë parasysh, aja këmë jetu në atë moment ajo tash e jetaj, që ato që au konë, edhe prapë nuk i bibish më në qatë që i ka ndohë, qatë që i oprish, qatë që i ndrejsh në ndërkohë për mu konë, një jetë interesant. Edhe diçka që ndështë ta prapë, ka me vazhdu në talmen, kjo nuk dhjetë. Dhe në vazhdo me këshyrë emisionin Unë jam hip-hop për me di që a këndohë me të vëllënësimin të atë nëmë.